Kur shërbimi klientit të lë në pritje, ti nervoz sheh nga dritarja. Kur shikon nga dritarja, sheh gruan tënde të futet në shtëpinë e komshiut. Kur gruaja jote futet në shtëpinë e komshiut, ti kërkon divorc. Kur i kërkon divorc, ti humb gjyqin dhe ngelesh rrugëve. Kur ngelesh rrugëve, detyrohesh të mjelesh lopën. Kur mjel lopën, përfundon duke i shitur pa kupon një blerësi që se ku e ke parë. Kur shet pa kupon, ti ndalohesh nga policia. Mjaft me vuajtje. Zgjidh në Apkom paketat e digital. Ti e di se çdo të thotë të sfidosh veten. Të sfidosh kohën. Të mos përkulesh kur para vështirësive. Të përgatitesh për të papriturat. Të dish kur të tej kalosh limitet e tua. Dhe kur të ndjesh fuqitë tua të shterojnë, të kërkosh brenda vetes dhe t'i gjesh sërish ato për të vazhduar rrugën e nisur. Kjo është ajo që ti bën ditë pas dite edhe në biznesin tënd. Dhe ne në Alfa Bank e dim këtë. Prandaj mbështesim biznesin me zgjidhje financiare të personalizuara, të kombinuara me ekspertizën tonë vendase dhe atë ndërkombëtare, duke siguruar gjithçka që nevojitet për të ecur përpara drejt suksesit. Alfa Bank, gjithmonë të sigurt, gjithmonë bashk. Solaris Albania, zgjedhja më e mirë. Panele diodore për hotele dhe vila. Tani mund të themi që energjia është falas. Përfitoni nga super ofertat. Bëhuni të zgjuar, kurseni deri në 70% të faturës. Ofrojmë sisteme sigurie, kamera për ambiente të ndryshme dhe biznese. Ndjehu i sigurt me Solaris Albania. Zgjidh Solaris Albania. Realizojmë projektim, ndërtim dhe mirëmbajtje të pishinave. Bëhuni të zgjuar, kurseni. Ndjehu i sigurt vetëm me Solaris Albania. Shkolla e lartë private mesdhetare Shqipërisë. Bachelor dhe master i akredituar. Aplikoni online te matura shtetërore. Raundi i dytë nga 23 shtatori deri në 1 tetor. Shkolla e lartë private mesdhetare Shqipërisë. Programe të reja. Studime psikosociale. Apliko tani. Shkolla e lartë private mesdhetare Shqipërisë. Bëni zgjedhjen e duhur te mesdhetari.